mbrëma, ju shikues të televizionit Ora News dhe të gjitha ta që na ndjekin në valët e radios Ora News, gjithashtu 96.7 MHz. Sot jemi për një temë që i kushtohet kinemas për një zhanri të veçantë të të bërit film, të të bërit kinema, e cila prezentohet prej shumë pakosh në Shqipëri. Ky është viti i dytë i organizimit të kujtesës, të një mënyre tjetër të kujtesës kolektive, por që vjen nëpërmjet dëshmive private. Bëhet fjalë për zhanrin e filmit familjar, Home Movie Day, që festohet ose që shpaloset çdo tetor prej gati 15 vjetësh tashmë në Amerikë dhe e përhapur gati në 100 vende, shpendengu, mos gaboj. Faleminderit që jeni sot këtu, organizatori këtij aktiviteti, profesori artit të dizajnit dhe të grafikës, multimedias dhe printmaking ose grafika artistike. Pranë Universitetit Evropian të Tiranës dhe Armand Sallabanda, fotograf, gjithashtu profesor i fotografisë pranë këtij universiteti, i cili na vjen sonte si një shembull i gjallë i përdorimit të kësaj teknologjie në një kohë që ishte fare e rrallë, pra për familjet shqiptare, në këtë kujtesë që Bengu po krijon, mund ta quajmë pjesë e kulturës shqiptare apo një skanim i kollajt i asaj që bota bën. Eza më vjen shumë mirë që për herë të parë me nge, po themo, kemi më jepet mundësia që ta zhvilloj me ty. Jo, ta zhvilloj edhe me ty. Nuk po them me ju se nuk kemi distancë. Dakord, e heqim të konvencion atëherë. Jo, faleminderit vërtet. Mund të them që tashkimia jo materiale është i vetmi element ose vetmi pjesë e kulturës tonë me të cilët ne mund të mbijetojmë. E marrim historikisht. Domthonjë, i gjithë dokumentacioni në lidhje me Shqipërinë, pra me tashkimin jo kulturore, jo materiale shqiptare, nuk është i dokumentuar nga shqiptarët deri në fillim të shekullit 20. As pak. Të gjitha arkivat janë realizuar nga autorët tuaj, nga Hazlët, nga Edith Durham, nga Nopçe, etjerë, etjerë, të cilët kanë ardhur në Shqipëri, Legrand, etjerë, kanë ardhur në Shqipëri dhe kanë dokumentuar këtë lloj mrekullie. Deri në detaj. Deri në detaje. Për shumë po të marrë vetëm shkollën, rastin e shkollës Amerikanet Kavajës. I realizuar nga dy pedagog Amerikan të kësaj shkollë. Nga Elliot dhe Berta Taylor. Të cilët e një videokamera, ta mamë si kjo që themi ne, dokumentojnë të gjithë trashëgimin kulturori, jo materiale shqiptare. Sa minuta është kjo materiale? Materiale shumë gjatë është i librerisë kongresit të shmë. Në wet u transmetua për herë të parë, vetëm një klip, pra vetëm një fragment i këtyre dokumentave, ku pas jore një dasim shqiptare në rrëfinat të Kavajës, se nuk është përcaktuar vënd, për ka mundësi tjetë në rrëfinat e Tiranës, ose të Kavajës, në midis Kavajës dhe Tiranës. I filmuar nga këta dy autorë, të cilit ishim pedagog në shkollën e Kavajës, dhe ku mjafton të shikosh vetëm kurrikulumin e Berta Taylorit me dy PhD në Los Angeles, një për arte dhe një për psikologi sociale, të cilët bënë një punë shumë metikuloze, lidhje me organizimin, filmimin, dokumentimin dhe gjithë setë të shqipërimia. Dhe për që shërbenin? Shërbenin thjesht që këto video, duke qenë se ne nuk ishim atë infrastrukturën e duhur në atë kohë, dhjetë të si ishte, pa më varësi se këta vetë si pedagogë amerikanë, bashkë me studentët, të nëtuan të hapin edhe disa rrugë, të shtonin disa rrugës. Mund të të thuash rrugë, pa ma me disa qindra metra planifikimin ka vaj bënë, me ato traktorët amerikanë, se s'po ta përmend kodë traktorin amerikanë, dhe arrin që të bëjnë këtë mbledhje, këtë koleksion, pikërisht për t'ia treguar studentëve tyre në sallën e kinemas të cilën e kishin brenda mencës. Pra, imagjino se sa i vjetër është koncepti para se në Amerikë në 2012 të zhvilloi ky lloj aktiviteti. Që kur fillojnë të dokumentohen materiale të këtij lloji mbi Shqipërinë dhe nga vetë shqiptarët, nga cili vit deri në çfarë vit? Materiali i parë që flet pra me video i tashkimis kulturore ose i Shqipëris, është një material i realizuar në vitin 1922 dhe 1924. I pash frytzuar? I pash gjetur. I organizuar nga Elliot Elmer, është personi që ka bërë i pari raportin për Shqipërin për bordin e misionit jashtëm Amerikan. Për 5 vjetë këtu ka ardhë këtu për të bindur biznesmenet Amerikanë
turizmin amerikan që ti vendson dhe Shqipëri, flasim për vitet 1922-24, dhe ky organizon pikërisht grupin e parë turistik, kemi gjithë itinerarin që si zbresim dorë, dhe ky grup me ato kamrat e asaj kohë, fillon filmimet nga Vlora, madje edhe më poshtë, deri në Theth, deri në Vermosh, Malçinë e Madhe. Është vetëm një foto në National Geographic, ku grupi është ndaluar nga komitet. Dhe dikush po bën tratativat për që të lejohen të kalojnë. Ndërsa, krysi material është shfaqur për herë të parë nga i Madhi Fajkonisa, një herë në Chicago, gjithmonë për 28 nëndorë, dhe një herë në Boston. Zanafila është nga vitet 20 deri në vitet 80 që i përkasin dhe materialet e Sallabandës? 76. Për të qenë më korrekt, pra filmime ka, por janë të ushtrive, jo, të më të vjetra ka për Shqipërinë, janë të ushtrive të Austriave. Tani, dua ta dëgjoj nga një këmbëvështrim një personi që është shumë brenda, që e ka përdorur një material të tillë, që ka qenë vetë personazh i këtyre videove për të kuptuar më mirë se çfarë është një film familjar, çfarë është një material i tillë. Siç ndodh shpesh ne të gjithë kemi kujtimet tona nëpërmjet fotografive, më së shumti fotografive. Kështu që kur i mat më në fund nxori këto bobinet e vjetra me pluhur nga nuk e di se nga, dhe më tregoi për filmimet dhe për këto kujtime shumë të veçanta, më tha në një kontekst të tipit që unë mendoja që ti nxirja kur ti do martohesh, po ti s'po e bën këtë gjën, edhe atëherë unë jam i detyruar ti nxjerr, ti gjithsesi ti sistemoj, ti digitalizoj, ti... Unë pasaj mora me shumë zelë dhe me shumë pasion në këtë transformimin e këtyre bobinave në fillim në VS dhe pastaj në CD. Dhe si proces përpunimi, si është bërë? Është bërë në televizion, në televizionin shqiptar, sepse me sa duket ishte i vetëm institucion që i kishte... Ishte kolajt për të... Ato lloj teknologjie, se ishte teknologjie shumë e vjetër, janë filmat gjiruar me 35 mm, me kurdisje, me një kamera me kurdisje amerikane. Po se ka mundësi që një kamera ndodhi në familjen tuaj? Për një çështje fati, se kjo s'është merit, për një çështje fati, disa gjëra që vinin nga gjyshja ime që ishte italiane, me sa duket kishte shpëtuar dhe një, kishte kaluar dhe një kamera. Në hundë dhe. Jo se ishte ndaluar, sepse nuk ishte ndaluar, por nuk, në thonjë za, nuk ishte lezet. Do më thënë që i matë të gjiron të, ku po ka boj? Ku ka boj që ishte ndaluar. Ta themu dhe të ishte ndaluar, sepse baba i jotë ku të gjente filmat për ta bërë këtë punë. Nuk existonte, kërë ishte masa që e ndalonte. Nuk kishen shqitje filma është të lirë në trajkë, dyqan. Për të gjiruar, do më thënë, i matë... Atërë, dërë në shmasi ishte ndaluar, për dërimi një kamera shtëpjake. Nuk mund të bëjë e ndotë, sepse ku do i bleje materialet. Mund të bleje vetën film për aparat fotografik, maksimumi. Film për të dërën, ku... Jo, nuk kishte. Nuk eksistonte. I matë i merte, ke një shoku i vetë në televizion. Po, po, ne dim që edhe fotografën privat nuk lejoheshe. Absolutisht. Por, kjo ka qenë një nga kuriozitetet me ti matë. Unë i thoja, okej, ti ke këtë kamera në këtu, po filmat ku i gje? Filmat mi jepnin në televizion, kështë e një miku në vetë, që i jepte në televizion. Po mirë, se unë këtë gje, di dhe nga fotografët e vjetër që punonin atërë në institucionet shtetërore atë shëku, di unë, që më thonin, shko se ne kishim 24 poza, në ato 24 poza ne duhet bënim zdo gjë, do me gjithë reportajin, gjithë. Dhe të njëtë njëjë, them ti matë, po mirë, si ka mundësi këto filmat, nuk ishin të inventarizuar, nuk ishin të menumër, do më thënë, jo, thënë, nuk ishte asë një problema që sa merja filmat për kameran, dhe merja dhe filmat për aparat, se unë të kam bërë dhe fotografi, i matë ishte ingjënjerë, nuk ishte lidhja asë me filmin dhe asë me fotografin, kishte pasion, asë që tjetër. Dhe a i që gjironë gjithë kohës kush është? Êshtë i matë, shumis të kohës, 90% të filmimeve. Pasen, është dhe dikush tjetër që... është dikush tjetër, është një miku, një shoku i vetë, që... Më thonë ndjesin e parë që ke pasur, Armand, kur ke parë këto materiale? Më thonë, shikonë vetën tënde, familjen tënde, në kopshin zoologjik, në plazh, në park, në rrugë? Ndjesia ndryshonë. Çdo perceptim që ne kemi në lidhje me diçka ndryshon, evolon. E shohim ndryshe kur jemi 30 vjeç dhe e shohim ndryshe kur jemi 20 vjeç dhe e shohim ndryshe kur jemi më vonë. Efekti kohë ka një
ka një impact jo të lehtë. Ndryshon kuptimin e gjërave. Ndryshon shumë gjëra. Ai sensi i melankolisë që na kap në mënyra të ndryshme, në momente të ndryshme. Kështu që kur ti shef ato filmimet e vjetra si ato filmimet e Woodstock me 8 mm ose me këto filmat që kanë ato flares dhe që kanë scratches, kanë të gjitha ato gjëra që e bëjnë akoma më unike, japin më shumë vlerë. Bukur dhe sado që nuk më mbushet mendja që un jam aty, sepse nuk e kam shumë vështirë të mendoj që ai personi aty jam un, për shumë arsye. Më duket realisht një gjë interesante për t'u ndarë. Do më thënë, dhe unë gjëja parë që kam bërë, e kam ndarë, jam munduar në rrjetet sociale me miqtë e mi, sepse nuk i kam gjërat publike, ti ndaj dhe të rëgoj që shikos, ishte këshu, për shumë, plajë ishte... Atër shpenë, sa vlerë ka ky moment, kur privatja tani duhet bërë publike, duhet ndarë me tjerët, në këtë rast, për shfarë duhet ndarë? Ka një vlerë të jërë zakonçme. E para është vetëm në aspektin psikologjik, po ta marrësh. E kupton që shqiptarët kanë ende frikë për të thënë se kush janë. Akoma ne jemi në efektin post-traumatik të daljes nga diktatura. Jemi në efektin post-traumatik. Kur ti ishe një lloj me të tjerët, shqiptarët kanë shumë vështirë sot të daljes totale këy amun. Sepse ka frikë, çfarë do thotë komshiu, çfarë do thotë ky, ua, po si do të gjykoj ky. Në një kontekst më të gjerë, pra social, shoqëror, çfarë vlere marrin këto video? E para që është derë dokumentare. Po të shikosh vetëm portin e Durrësit. Do të thoshti ka foto. Po në atë kënd ku është filmuar për shkak. E heqim subjektin që filmohet. Po shih vetëm kontekstin ku është bërë. Ku është realizuar filmi. Tek videot e Salamandës. Po, pra mjafton ti kapësh disa frame, ti bashkosh bashkë dhe nga këto materiale ti mund të gjenerosh materiale të reja. Pamje të papara deri më sot të plazhit Durrësit. Po imagjino se si mund ta, se çfarë mund të interesojë një sociologu, një psikologu, një çfarë shkum pa një antropologu. Armandi e nisi me emocione dhe unë dua të rim pak tek emocionet se çfarë gjenerojnë kur shikojnë këto lloj videosh. Dhe pretendimi yt shpend mua më duket jo i egzageruar, po ndoshta më tepër optimist se sa ç'duhet, sepse ti thua që ne në materiale të këtij lloji mund të shohim atë gjën që nuk e kanë dokumentuar artet tona. Kinemaja jon, letërsia, televizioni ynë. Domethënë çaj ishte art zyrtar në Shqipëri nuk e lejonte hyrje në botën e tjetrit. Më thuaj tani, a bën të kundër të në kylloj materiale? Pra, na tregon ne vërtet një jetë të tilë realiste që ne nuk e kemi parë? Pa tjetër, është kjo është, i materiali këtu është, si themon, është bio. Nuk është as me hormone, si themon, as me... As ideologjik, as ideologjik, para fabrikuar. Para fabrikuar. Këtu është, aji që doja toja. E shkolla ka vajas, mi afton të shikosh, po të njëjtin vit, i bërë nga rusët, Shqipëria socialiste, më duke të ka, të shikosh se qëfar mashtrimi i bëhe shqiptarve, lidhje vetëm e shkollën e ka vajas. Sigur, vi erdhen rusët dhe e kanë filluar çdo gjë në këtë kontekst që quhet Shqipnia, Shqipëria, si do ta quajmë deri në atë kohë, erdhen vëllezërit rusë, po na sjellin kombajnat, po na sjellin traktorët, drithat e tjerë, dhe për gabimin më të madh të operatorit, e kam kap dhe frame-in, prandaj të rëndësishme një frame, traktori në këtë propagandë që bëhet për ndihmën që kemi ne nga populli rus, është i markës Marshall F, që është traktor tipik amerikan. Sepse ishin traktorë që kishin lënë amerikanët para se lënë deri në 39 në shkollën e Gavajës. Okay. E vetëm dyshim që kishin bërë ishin që shkollës e djemve, pra nga godina e djemve, siç e kishin quajtur amerikanët, e kthyen në godin vajzash dhe i vun emrin Enver Sipër. Pra është një propagandë totale për të shkatruar ose për të hedhë poshtë çdo gjë që ishte bë deri atë. Do të kujton këto traditat e vjetra të faraonëve egjiptian që kush vinte nga Enati do shkonte t'ia shkatronte portretin ose zhdukte informacionin e tjerë. Edhe një pyetja ime dhe dilema ime është që vërtet sa realizëm mund të sjellin video të këtij lloji të xhiruara në një kohë të tillë. Realizmi është sepse është bio, po të them, nuk ka as editim. Është xhiruar origjinalisht. Po e analizojmë një çik, e gërmojmë një çik të gjë. Për shembull, prap po pyes Armandit. Babai ishte ai që filmonte nga pas apo jo? Dhe gruaja, edhe pse filmimet janë bardhë zi, duket që është një grua bjonde? Është i mëm. Po, është nëna? Janë të gjithë. Dua të shikojmë një çik aktorët aty brenda, të shikojmë një çik për te.
është shfaqje disa herë me një foshnje në dorë. Po, është i vllah i sapo lindur, Elio, edhe është jemi ke liçeni aty, jemi ke me atë lukun tipik që kishin femrat asaj kohe. Bila aty ka 2-3 skena që është dhe një shoku i babait me të shoqen. Mënyrën si visheshin, mënyrën si ka disa elemente që mua më duken shumë kurioze se si sado regjimi ti imponoj njerëzve një gjë të tillë, pra ti imponoj një lloj kodi të burrojë dhe femrën. Pra natyra njerëzore është kaq e fortë sa i shpëton në një farë. Është një moment shumë i bukur që nëna merr foshnjën. Është absolutisht natyra njerëzore, se pastaj më kujtohet Pessoa, më kujtohen gjithë shkrimtarët e mëdhenj dhe ashtu siç shqiptarët bënin antenat dhe ato grupet, kështu është. Domethënë sa do ti ta bllokosh një gjë, instinkti njerëzor dhe nevoja njerëzore shkon në drejtim të kundërt. Dhe do gjej një kamera, do shpëtoj dhe do xhiroj një gjë. Ke hyr ndonjëherë një lloj analize interpretimi duke parë këto materiale dhe të thuash që fëmijëria jote ka qenë e lumtur ashtu siç na? Natyrisht, të gjithë fëmijët janë të lumtur. Nuk ka rëndësi kondita ku jetojnë. Domethënë, bota e një fëmije është gjithmonë kurioze, ka kuriozitet, përmban shumë elemente. Nuk është siç e mendojmë neve adultët. Adultët kur ne bëhemi adult, mos them Sant Egziuperia, e harrojmë që kemi qenë fëmijë e princi vogël. Kështu që nuk ka rëndësi nëse edhe un kam një foto të fëmijëve rom për shkakut që janë të gjithë duke qeshur, janë të zbathur, janë shumë alegro. Unë mbaj mend që luanim kur ishim të vegjël me tullat dhe mendonim që ishin makina ke dheu që ishte përpara në lagjën tonë. Dhe ne ishim mes të Tiranës, domethënë ne ishim ke posta, kur sot qendra e Tiranës, kështu që gjenim mënyra fantazie që dhe nuk na bënte përshtypje një gjë tjetër. Domethënë pavarësisht se mund të shiftim televizor, po prap ai realiteti aty ishte kaq i bukur dhe kaq pa atë kompleksin e pse mos ta kem dhe un atë gjën aty. Pra nuk jemi rritur me këtë frym. Jemi rritur me atë kreativitetin dhe për një çështje mungese ishim mbase ndoshta më kreativ. Dhe këtu nuk ka nevojë për dëshmi time, se këtu kemi qenë të gjithë fëmijë në atë kohë dhe e dim shumë mirë me çfarë lojësh kemi luajtur. Pra realiteti i atyre videove përputhet me realitetin që ti ke sot mendje për jetën tënde? Po, ka dhe një element tjetër që mua më pëlqen ta theksoj dhe e kam bërë dhe jashtë shpesh, që duket sikur Shqipëria ka qenë një vend i tmerrshëm, i frikshëm, por ka pasur jeta në të vërtetë aty, ka qenë e mira dhe e keqja, si gjithandej, domethënë ka qenë një lloj stresi dhe aty kishte pavarësisht se Evrogja e mira dhe e keqja. Po, dakor, përfundoje? Pra nëse më pyet përndjesin, unë shoh elemente që ishin goxha moderne dhe për kohën, domethënë pavarësisht ishin në kontekstin të shikosh rregullisht kopshin zoologjik, mua më duket një leksion për jetën shumë i mirë. Ne nuk i kemi si me për kuriozitet. A e di se ku ka qenë kopshti zoologjik i parë fare? Jo, sepse unë s'kam jetuar në Tiranë. Ka qenë një re si puna ime. Jo, ka qenë pikërisht kur është parlamenti shqiptar sot. A vërtet? Shumë simbolik e bukur. Jo, nuk e bash pa qëllim. Pra ka qenë në Krahun e Majt, aty kur ne ishim të vegjël. Kur shkruaj kryesore e parlamentit, ndoshta aty dalin tani, a hyn, nuk e di, deputetët. Armandi tha. Por aty ka qenë kopshti zoologjik i parë në Shqipëri. Unë them ta rikthejmë në origjinë. Po, ndoshta. Armandi tha që e mira dhe e keqja kanë jetuar si po, si në çdo lloj shoqërie. Këto lloj videosh. Unë do ta shikoj në fakt në një aspekt tjetër që ndoshta Mandi do më japë drejt se bota e fëmijës është botë imagjinare. Dhe kjo lidhet shumë me Einsteinin që thotë, të mendosh është diçka, po të imagjinosh është gjithçka. A për atë fëmijën aty nuk vetëm kur je adult fillon të mendosh, derisa je fëmijë fillon je në botën e imagjinatës. Unë jam me një gomë aty ke liçeni, e ke parë me atë. Po, thuhet në psikologji një pjatë për shembull 10 ditë disk të rus ose një, më kupton, është nuk ka rëndësi aty konteksti se ku e bën ai atë imagjinatën. Duke parë shkrime të ndryshme që media amerikane botonin për edhe ekspertë kinemas për filmin familjar, vëreja në 2-3 raste që ishin unitet opinionet me faktin që këto duke qenë momente celebrimi të jetës familjare synojnë pra të japin atë pjesë të realitetit që është më afër
festës, pra më afër gëzimit, datëlindjet, martesat, viti i ri, Santa Claus e kështu me radhë. Ka dhe vdekje, ka dhe Këtu dua të dal. Pra, edhe pse janë private, edhe pse janë bërë në liri të plot, si të thuash, për botën familjare. Pra, pa ato kanë një ndjenjë kontrolli për të mos dhënë dhe momente dramatike të jetës familjare? Ndoshta unë ta mundova ta shpjegoj në fillim. Të gjitha këto lloj fenomenesh, këto lloj ritesh, këto lloj festimesh ose tragjedishë ndonjë fan, të gjitha këto janë pjesë e trashëgimisë jo materiale. Problemi është që çdo familje këtë lloj riti e koncepton ndryshe në bazë të kontekstit dhe të origjinës. Për shembull, ishte ndryshe një rit në një ridasmës në një familje ortodokse. Unë në këtë rast e hoqja familjen ortodokse, sepse erdhi më vonë materiali, një familje ortodokse shqiptare viteve 90. Dhe për ilustrim, vura, sepse kishim arkivat e arbreshve, vura një dasëm në Kalabri që është e ritit greko-bizantin. Pastaj, po qikosh një rit të dasme në një familje katolike në Kurbin, dhe një rit dasme të një familje muslimane në periferi Tiranës, pra në Selitën e Madhe, organizimi i ritit është i njëjtë, ndërsa forma, mënyra se si organizohet është komplet e ndryshme. Për shumë me kërcimin, me pozicionin që duhet ketë nusja, se si duhet veprojnë kushit, se si dhe presër, se si dalë ka gjitha elementet e tjere ndryshojnë. Po ka një skalet, ka një storyboard caktuar, të cilën ti e detyruar është ta respektosh. Dhe këtë, ky respektim bëhet pikërisht në Shumë mirë, atëherë ti po flet për filmin familjar një lloj sikur të flisë edhe për fictionin. Domethënë, edhe filmi familjar ka një lloj historie brenda. Patjetër. Prandaj un pyeta që pse në shumicën e rasteve mungojnë momente dramatike që familjarët Për shembull, po shifja që një familje kishte xhiruar fëmijën e vet me sindromin Down dhe më vonë kishte arritur të bënte një dokumentar që ky fëmijë kishte arritur të bënte një jetë të pavarur brenda një komuniteti të vogël, të pikturonte. Një material shumë interesant, që ishte që ne na erdhi, ne un për herë parë pash një dëntime, ishte riti i rrethprerjes, i thuat si në thikut. Për shembull, kisha dëgjuar fjalën Gjera. Gjera ishte bebere dhe ky kirurgu, i shtis. I gjiruar ku? Po, në Shqipëri, po. Qarë viti? Në vitet 90. Unë dhe kërë pash atë vinë që qante, dhe kush masole, masole vetë mje që sot është burë. Ta shikosh atë që atë rritë që gjoja është i religionit musliman, e di kur bëhet dhe një anar dhe ka pëmën e kishtlindje për mbrapa. Do vetëm këtu, këtë material bu tjetë subjekt për kushtë ditë dhe i film tjetër. Ose objekt diskutimi, ose studime për antropologi, për sociologi, më të... Dakor, ne do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, shpend dhe do doja që të vazhdonim pak pastaj me kriteret që ju keni për t'i pranuar këto lloj materialesh. Dhe më thonë, ka disa standardet saktuara dhe pse. Një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe rikthemi. Filmi familjar është një zhanër i veçantë i të bërit film, nuk po themi të bërit kinema, ku njerëzit mund të shprehin në mënyrë të lirë dhe të dokumentojnë ngjarje që janë private, por tani po shikojmë që kjo është një kulturë e cila po fiton një vlerë dhe po quhet një dokument kulturor për një komunitet më të gjerë, për një trashëgimi kolektive, për një kulturë kombëtare. Dhe dy të ftuarit tan, Shpend Bengu dhe Armand Sallabanda, që janë brënda kësaj iniciative, po nga tregojnë se cilët filma meritojnë ta kemë pra një status të tjilë, dheri në qmas lejohet privatsia. Po, privatsia gjithmonë, po të ndë, dhe në shka unë vura disa kriterë, kërë hapa faqen në Facebook, vura disa kriterë, ma dhe e kalium pak shumë edhe atë ofertën tonë, sepse e thamë, gjdo njëri që ka, ose gjdo familje që ka kaseta në vësë, deri një datë caktuar, do më në ishte 2 ditë para se të ne të zhvillonim aktivitetin, ishin të ftuar që ta sillnin në laboratorin e multimedias në UET për ta digitalizuar, sepse ka një problem tjetër tani që ndoshta do të thënë. Çfarë janë regjistrime të kësaj trashëgimie të regjistruara në formatet me celuloid dhe me shirita magnetik në VS rrezikojnë për 10 vjeçar të zhduken. Përfundimisht jo vetëm këtë, në gjithë botën.
pelikul 8 mm, 35 VHS, etj. Etj. Sepse ndryshe rrezikohet të humbet. Siç ka ndodhur me filmin që prandaj ja përmenda, me dy bobinat e vitit 1924, që janë zhdukur dhe nuk gjenden më. Ajo do ishte një nga thesaret më të mëdha të trashëgimisë e materiale kulturore shqiptare. Pra, një material që xhirohet sot, pa. Gjithashtu ka vlerë për ju? Patjetër, mjafton që mos ketë urrëtie rrethore. Mos ketë për shembull skena pornografie. Ose mos ketë ato që për publikun janë të papranueshme. Por, në qoftë se Zoti Sallabanda nuk do ma sillte mua materialin, me konsensun, unë nuk do kisha drejtë ta transmetoja. Është qartë. Pra, duke ndërsa formatet që kërkohen nga qendra e Homo Video në Amerikë, është ti nuk duhet të kalosh më shumë se 10 minuta, që është maksimumi maksimumit. Video duhet të jetë të paktën normalisht deri në 5 minuta, që po nuk është një kriter edhe se sa e rrallë është ajo përmbajtje që ti transmeton video? Po ka, ndjeni me vjetërsinë ka një problem tjetër tani. Për shembull, kush ishte, domthon, ajo Maja e Homo Video së edicionit të dytë. Transmetova vetëm një fragment të ndaskës. Unë për disa kohësh, në përmjet edhe ndihmës që më tha Regina Longo, arrita të gjej regjistrimin audio të këti filmimi në një universitet në Kaliforni. E bleva, me parat e mija, dhe më në fund, ky film arkiv që është i mrekullueshëm, në qofë se do shfaqi pa audio, nuk do kishe kuptim, po të dëgjosh rrëfimin që bën Berta Taylor, 6 muaj para se të vdesi, për këtë lloj dokumentari që e ka xhiruar ajo vetë, aty pastaj është një gjë e jashtëzakonshme. Atëherë, kur flasim për përmbajtjen, shpend, dua të përmend një rast këtu që vërtet këto video familjare marrin vlerë për përmbajtjen e tyre të rrallë në një kontekst të caktuar shoqëror. New Yorkeri, revista amerikane, vitin e kaluar i kushtonte një speciale për materiale të tilla që tregonin jetën familjare homoseksuale në Amerikën e viteve 50. Atëherë, kur tema ishte vërtet diçka e ndaluar, dhe ishte një tabu që të flitej për gjëra të këtij lloji. Pra një material që ka një vlerë vërtet të rrallë për kohën. Unë po flas për të drejtat e tjetrit, që mos ketë drejtat e tjetrit. Është në drejtën e vetë nëse shoqëria pranon, dakord. Jo vetëm te Homo Video, po edhe kur kam qenë në Ministrinë e Kulturës, ose edhe kur kemi ja marr për me krijimin e arkivave, kam thënë, në dokumentar nuk dua të dëgjoj asnjë çështje politike, asnjë çështje territori ose historike, sepse këto nuk kanë lidhje me kulturën. Filli ndarës është shumë më i hollë në këtë drejtim. Është arkiv, kupton, është arkiv. Por në kontekstin shqiptar unë merrem dhe kam bërë dhe të qartë. Atyre që unë merrem vetëm me pjesën të arkivimit, jo materialin. Edhe ti përdor një fjetë censure në këtë pikë. Jo, nuk përdor censur fare. Unë nuk përdor element propagandistik. Armand, atyre nga gjua vizuale e këtyre lloj materialeve, çfarë karakteristika do përshkruhet? Do të thonë çfarë është me vlerë e kësaj lloj gjuhe që mund të zinte vend në një mozaik më të madh filmik? Kur ti po flisë çfarë për çfarë pe kur e pe në fillim? Një element i mat ishte amator, pra ishte një njerëz që nuk ishte regjisor, ishte një njerëz që s'kishte lidhje as me filmimin as me. Dhe unë kam vënë re që i gjithë kompozimi dhe planet që ai ka përdorur janë të sakta. Do më thënë, nuk ka gabuar shumë pak, nuk lëviste dora. Pra ishin të gjitha elemente që e bënin vitin dhe të këndshme për të parë. Ke pjesa me Agronalijajnë, që të regon... Shumë e bukur. Ajo është një gjë shumë e veçantë. Unë nuk e dija ka filmimet, po... Agronalijaj me cigaren dorë, gjatorës mësimit, do më thënë, im vlake cepi i salës, i me më i bin të pianos edhe im vlake cepi i salës. Gjithë kjo situata këtu ishte shumë bukur, do më thënë, dhe natyrisht që besoj unë, them unë, si jo ekspert i pjesës impaktit social që mund të ketë, mund të gjënden shumë elementet vlefshme dhe për tani. Unë Më në thashe më para, organizatorit, pra që është dhe një ndër ekspertët më të mirë të Liberisë Kongresit, Skipel Shajmen. Thot, është e rëndësishme qofte edhe një frame. Në kino studio, kam qenë nuk prezent vetë aty dëshmitar, janë vjekur kodra me filma, me celuloid, janë vjekur
Nuk e di, e kupton. Ai thot, qoftë edhe një frem nuk do të. Kuptoj, kuptoj, edhe vërtet është një histori krimi e tmerrshme që në Shqipëri janë ndjekur filma të tërë pas Z. Po, kam mbaj mend unë në fillimin e viteve 90, kanë qenë kodrat e fushës ku në studio se digjeshin filmat, bobinat. Në këtë arkiv të transmetimit jo materiale me film familjar që keni deri tani, sa minuta ose sa orë keni grumbulluar deri tani? Ne, përveç arkiveve të mia, deri tani, ne vetëm për këtë edicion, arritëm të grumbullonim rreth 250 minuta video. Material video të edituar, kushdo që është interesuar mund t'i marrë, por sigurisht edhe interneti ka disa rregulla, siç ka edhe transmetimia jo materiale, ku ti nuk mund ta marrësh ta përdorësh atë, pa pyet personin që ka hedhë atje pak. Bëhet një email. Kundrejt një pagese apo jo? Jo, s'ka, nuk pa pagesë. Pa pagesë. Pse do? Përgjithsa është ai ka pranuar që ta sjellë. Nëse po do të marrë leje, nëse nuk e merr leje, atë fillon pagesa, mund ta hedhë vetë gjyqi. Po pse e ke marr? Pa leje. Ti po e merr pa leje këtë punë. Tani më kujtua, për herë të parë kam parë përdorimin e një materiali të tillë filmik në dokumentarin e Roland Seiko Sania, ku një nga personazhet e emigrant, domethënë, një çift i larguar me anije, tregon për momentet që kalon pas në Shqipëri. Dhe aty shikojmë të përdorur një moment nga dasma e personazhit, është nusja, thjesht është një moment pauze, një moment shumë poetik. Ujtë ka të divanet. Dhe është, jo, është plani që ndisur, dhe më thënë, që kap fustanin e saj, vërtet shumë i bukur. Edhe këtu ka një fatkeqësi tjetër, që gjithë autorët, sepse në Amerikë për shumë, dihet autori se kush është ai që ka realizuar video. Deri më sot në Shqipëri, për shumë deri në vitet 2000, autorët e regjistrimeve janë anonim. Nuk ka autor. Për shumë, çdo familje paguon të njërin, ose mund të ishte amator, profesionist, nuk ishte rëndësi. Ai paguon të parat dhe këta e kishte si pronë vetën. Kurse, ku është ndryshimi? Ndryshimi është që sot, në hapin e këtyre kompanive që merren me organizimin e dasmave, po marrin vetëm dasmat, se ke edhe kompani tani edhe për ceremonit mortore, funeralit. Që ti shikosh, sot s'ke nevojë të lodhësh ose janë shumë komode gjërat për shkak. Vjen kompania ti kryen shërbimet nga fillimi deri në fund. Kjo tregon që edhe në Shqipëri ka filluar kjo lloj kulture. Shpend, ku mendoni ti u çoi? Ku mendoni ti u çoi ky optimizëm? Ku në mbushjen e bëshllëkut të trashëgimisë jo materiale shqiptare, i cili deri më sot është mbushur patkesisht me shumë pislloqe. Kaq. Pa është tentuar që të mbushet me pislloqe, të cilat kultitën dhe i dhe ndarë. Ndërsa ne të zbrasti duhet të mbushim fat jetër me të shqimin tonë. A shu si që ku isha optimist për organizimin, madje ke qenë vetë gazetare në to, je para që ke pas fatin të regjistrosh edicionin e partë novelave grafike në Shqipëri, më thanë, do vësh novele grafike në Shqipëri, po s'ka, nuk egzistojnë fumetist. Ka e të shumë. Dhe ishte për i gjitë a gjë. Sa optimistje. Arriti që s'kishte më vënd, dhe gjo. U hap tradita e tashkimis, jo materiale në lidhje me, sepse dhe jo e tashkimis... Më falë shpend, më kujtua dhe shka tjetër. Kështë optimizmi im ka një bazë. Dekord. Po, dhe qëfar janë këto materialet e tua të vitet 90? Êshtë gjërimet të Tiranë, si ka qenë Tirana, fillim viteve 90. Pejsaj, mi afton që kërështë pejsajën, po përtojsh që nuk është marë Tiranë, që ishte para, se bje, 27 vjetësh. Êshtë komplet dyshë, pejsajë ndyshuar, katastrofë. Me afton që kërështë përshumë, si kemi ndyshuar me lojnë e veshjes. Sa minuta materialë është? Po, është rreth 20 minuta, më duket, e originali. Kurse këj dursit është disa pun minuti, pun... është tash i dursit, si ashtu i shkatruar para viteve 90, po prapi bukur, ashtu me atë shkatrimin e ti, me atë rërën rreth 50 metra, 70 metra, se rrëgjës me ato ndërtime kukëzotën që është... Ajë materialin, unë e shikoj shumë mirë të përdorushëm dhe në një film artistik materialin në Salabandës. Sigurisht që mund të meren nga kineast, nga regjizor, në thash, nga... Nuk ka limit numërit interesuarve. Kjo është arkiv, kaq. Mund të ashti se kush nuk mund të shfrytëzosh arkivat? Nuk e di, a ju kujtohet filmi Çiftja e Vjetër me Romy Schneider dhe Philippe Noiret? Që aty ke një film familjar brënda të përdoru brënda filmit, në momentin që a i kujton jetën që ka pasur, jetën e lumëtur që ka pasur, para vrasis gruas dhe bijës.
shfaq një video të tillë që rrit ndjeshmërinë. Rrit ndjeshmërinë e madhe. Imagjinosh memoria, si mos. Pra ja se si kinemaja i rikrijon këto momente. Kurse aty ke origjinal. Armand, të lutem më thuaj, sa përpiqesh që të rikrijosh ndjenjen e spontanitetit apo të ka raste kur ti bën një portret që është i stisur si veprim, por nuk duhet ngjaj produkti final, nuk duhet ngjaj i stisur. Domethënë, përgjithsisht dhe portretet që un kam bërë dhe me rëndësi dhe parëndësi, po mundohem gjithmonë që ti bëj që të ngjajnë sa më reale, të jenë sa më të vërteta. Po dhe ke gjërat që shkruaj, të jenë sa më të vërteta. Jo vetëm ke gjërat që fotografoj. Duhet të jenë kështu, sepse pastaj mos të bëjmë gjithë një leksion se si ndryshuan shihet pikërisht për këtë çështje e vërtetësisë gjatë historisë së artit. Por që mundohem gjithkohës që dhe fotografitë të përcjellja të lloj, nuk ka rëndësi nëse është një modele apo nëse është kryeministri i vulur në koltuk. Kam parë një foto që ke realizuar dhe më ka bërë shumë përshtypje, një vajzë e vogël, e cila më sillte, më kujtonte pak mënyrën e vjetër e të fotografuarit të fëmijëve nga Marubët për shembull, mm-hmm. apo nga fotograf të tjerë shkodran. Ne kemi... Nuk e di, në këtë rast çfarë linje ke ndjekur? Do të them, unë mendoj që dhe kur mendoj dhe dasmën, që mm-hmm. ne kur themi ne në Shqipëri kur flasim për të mirat, përmendim dasmat, lindjet e fëmijëve gjë. Të gjitha kanë nga një esenc melankolia të brenda, që do të them, dhe dasma është mbarimi, më thonë se, gjithmonë mm-hmm. barimi diçka një lloj lirie që ti ke pasur më parë, tani ke një lloj impenjimi tjetër që është social, është me një person, është krijimi mm-hmm. familjes, është status. Një përgjegjësi shumë e mm-hmm. madhe që secili nga ne e percepton në mënyrë të ndryshme. Pra nuk është të thënë që të jetë gëzim. Si për femrën dhe për mashkullin ka dhe një hajsa nuset dhe ke video, ti kthehemi këon video, qante në një momenti. Pra nuset si duhet qante, qante, sepse duhet qante. Po jo. Po themi duhet qante, bëhet rit, por efektivisht ka një sens, ka një kuptim, sepse shpesh nuset martoheshin me zor, me shkuesi, apo jo, iknin nga shtëpia e tyre ku ishin lindur, rritur, ishin mësuar me do shkonin me të jetonin sa njerë të njerë dashur. E gjithë kjo gjë këtu që un kam quajtur trishtërisht të lumtur. Se kështu është. Pra e gjithë ajo gjë aty është trisht, jeta i ka të dyja. Dhe ke imazhi që ju shihni ke tek videot personale janë të dyja gjërat. Un aty shoh dhe trishtimin e topit 50 lekësh prej gome, dhe qefin e fëmijës që luan me atë. Pra janë të dyja. Ose kapertoni. Ose kapertoni. Nëse unë shoh kapertonin, dhe kemi qenë të varfër, domethënë nuk kishim gjëra. Se gjithçka qen për imagjinatën tonë, ai kapertoni e hedhur. Por ama, ai fëmia aty nuk do t'ja di çfarë është. Është e lirë, nuk ka bariera, një fëmijë nuk ka bariera, nuk ka paragjykime, nuk ka, kështu që gjithë konteksti është, se për shkak kam bërë një foto shumë të bukur të një vajze në pyll që është duke vrapuar. Po duke vrapuar pa etik. Pra më zonë kam stisur, mm-hmm. unë kam bërë në mënyrë të tillë që të ngjaj sa më real. Si vraponim ne fëmijët që na vareshim pantallonat, mund të jo, kishim një gjaketë. Jo, kurioziteti imi ishte i tillë që të ka munguar ose ka munguar në jetën tënde, ndjek diçka të tillë pra në fotografinë si tënde? Si neve, me kalimin e kohës nuk kthehet mbrapa. Back to the artistët më ndaj që unë kam pasur fatin të takoj, thonë gjithmonë back to the basics. Kjo është një proces rritje dhe kjo rritje na çon si që bënë Christopher Nolan ke Inception, e këthen prapë mbrapsh. Do më thënë, kësh evoluemi, sofistikojmi, arrim në i pikë, dhe pasaj këthemi mbrapsh ke fëmirja. Shë vetëmja gjë që në epë kënajsi dhe që në ambush. Shë personale, nuk ka të bëjmë njerëzit dhe si tjere. Si që thot Picasso, si që thot Erwin Schiele, gjë. Nuk ka të bëj me gruan, me fëmijët, jo, është personale, ajo gjë, nuk ka të, se shpesh njerëzit e keq kuptojnë këtë gjë. Andrea Paci, videon e vetë dasmës, në fillim të viteve 90, që akoma kishte një lloj virgjërie në këto ceremoniale, ka shfrytzuar frame pas frame-i për të realizuar një cikël në pikturë. Këtë po thojë. Duke shfrytzuar atë mungesën e cilësisë që ka videoja. Nuk di si t'ia vë emrin këti botë kuptimi që kemi ne për realitetin me memorien, nuk të që së shfaj jo në shqiptarve, të do. është faj i disa shqiptarve, po jetë gjithë shqiptarve. Për të parë dhe vlerën e këture gjërave, po. A e di që sot, në Home Movie Day, gjërët
ende me kamera të fillim shekullit. Se sot nuk po pëlqen këtë digitali mua. Po janë rikthyer. Janë rikthyer, regjizorët pashë janë rikthyer filmin këtë të pesë që këtë. Thotë unë do të merr me këtë, thotë ky më jep atë atë vlerësinë e filmit thotë. Këtë digitali nuk më pëlqen. Dhe po them diçka, mua më vjen keq për shkakun se un kam një ndoshta nduket se po ja afrohem në fundit, nuk e lë pa përmendur, me që jemi kë pasioni ja, dhe kë optimizmi. Të janë orë të papaguar, janë punë të papaguar. Pse? Un kam qëllim që duhet të dhe fëmijëve të mi, edhe ndoshta edhe fëmijëve të shokëve të mi. Jemi në një drejtim krejt tjetër nga ai që vazhdon të propozohet shoqërisë sot me shqiptare për ta zgjësuar filma. Atë ndërsa po them edhe diçka tjetër. Se ka edhe marrëzira të këtij lloji. E di kush është, ne kemi hap një projekt në UET që quhet Muzeu Virtual. Një tashkimi si materiale. Dhe çdo student i multimedia se ka për detyrë të on që të regjistrojë gjyshin, gjithë pjesët e basi i jepet gjithë lista e elementeve të trashëgimisë materiale, ata e kanë për detyrë të bëjnë filmime në lidhje me këtë lloj trashëgimie. Janë fantastike, imagjino se çfarë vlerash do ken ato video mbas 20 vjetësh. Jo vetëm për ata si persona. Jo, më për ne, ajo është vlerë për gjithë shqiptarët, jo për vajzën që trashëgimia materiale ka të bëjë shumë me individin. Dhe është vetëm ata shigimi, e cila regjistrohet vetëm me anë të audios dhe videos. Nuk është si monumenti që e matë se sa i gjatë, sa i gjërë, më kupto? Nuk ndryshin nga, ka një kartel, kartela është me audio dhe video. Dhe kjo, përse bëhet, atëm, kjo muze, do i shërbej studentëve, pedagogëve, dhe çdo lloj studiusi tjetër në të ardhmen. Apo krijuesi, po. Apo krijuesi tjetër që do një informacion lidhje me këtë. Besoj që kemi frymzuar sadopak shumë të tjerë që mund të kenë pasur një lloj dileme, a ka vlerë ajo që ata xhirojnë, ajo që ata regjistrojnë? Unë nuk do kisha shumë të frymëzimi se sa të frika. Ti kemi një që pak frikën, kupto? Sepse ende mendojnë që bo, si do ta nxjerrin videon time, do ma shohë ende ky sepse ky. Talon veten të lirë. Talon veten të lirë. Më dal pak më smuçar kokën, shumë dal më lirshëm. Më kujtohet ajo poezia e Jacques Prévert që thotë jam ai që jam çdo më tepër nga unë. Ne duhet që të jemi siç na doi tjetri. Jo, unë jam ai që jam çdo më tepër, kaq. Faleminderit Shpend. Faleminderit. Armand, ju urojmë të gjithëve natën e mirë.